Vladimir Putin mund të përdorë armë kimike në qytetet gjermane nëse shpërthejnë lufta me NATO-n. Paralajmërimi vjen nga deputetët gjermanë ndërsa qeveria arrit planifikimin e emergjencës për një konflikt global. Bundestagu gjerman ka publikuar një dokument informues prej 14 faqesh për deputetët duke përshkruar një skenar të rastit më të keq, në të cilin Rusia zhvillon luftë kundër Berlinit në 4 faza, duke kulmuar me një pushtim toksor si pjesë e një konflikti më të gjerë me NATO-n. Gjatë fazës së parë Rusia do të organizonte fushata dezinformimi në mediat sociale dhe mediat kombëtare për të minuar besimin në demokracinë gjermane dhe për të destabilizuar shoqërinë. Kjo do të pasojë nga një fazë dytë në të cilën Moska do të vendoste ushtar në krahun lindor të shteteve të NATO-s. Ai gjithashtu do të shtonte sulmet kibernetike, spionazhin dhe aktet e sabotimit në përpjekje për të penguar lëvizjen e trupave të anëtarëve të NATO-s, përfshirë Gjermaninë. Në fazën e tretë Rusia do të niste një sulm ushtarak konvencional në krahun lindor të NATO-s dhe do të godiste objektivat si Gjermania, më thellë brenda aleancës perëndimore. Në fazën e katërt dhe të fundit trupat ruse do të thyenin linjat mbrojtëse të NATO-s dhe do të pushtonin Gjermaninë duke në një luft në shkallë të plot toksore, detare dhe ajrore midis forcave ruse dhe gjermane. Në dokumentin informues nuk mund të përjashtohej rreziku që Moska të nisë sulme kimike ndaj Gjermanisë dhe të rrisë kërcënimet për përdorimin e armëve bërthamore. Konfrontimi armatosur në hapësirë është po ashtu i mundur, një luftë e gjerë do të mbërthente Evropën dhe do të përfundonte në një armë pushim disa muaj më vonë. Parashikon raporti i cili sugjeron edhe se do të ketë përsëritje të helmimeve me gazra nervor dhe nga ana e Rusisë. Raporti në vizon se eksperienca ka treguar se një agresor i mundshëm mund të jetë përgatitur për të përdorur edhe armët jo konvencionale.